Ai është kthyer në një fenomen të TikTokut, jo vetëm se bën kokteje më të veçanta dhe është një shqiptar i cili po shkëlqen në Itali, ka qindra mira ndjekës të cilët e ndjekin edhe për një arsye tjetër, sepse ka një natyrë shumë shpenguese duke i bërë të gjithë ndjekësit për vete. Do të ndjekim një insert shumë të shkurtër dhe më pas do të jemi në lidhje drejt për drejt me personazhin për cilin flasim. Jurgen Hakani është i riu i bërë fenomen në TikTok për llojet e ndryshme të kokteleve që ai përgatit. Me mira ndjekës e shumë receta që vijnë çdo ditë të postuara nga ai. Jurgeni që në ëndrat e tij të fëmijërisë dëshironte të bëhej futbollist, ëndrën e la përgjysmë, kur së bashku me familjen emigroi në Itali. Ai dëshironte të bënte diçka të veçantë dhe të identifikohej, dhe duke se ja doli, duke u bërë një barman. Jurgeni gjithashtu mendoi se të apasionuarve pas kokteleve ju nevojiti një libër ku të kishin të gjitha recetat për koktejet e veçanta të krijuara. Ndaj ai titullohet Nuk jam barmen, por do të bëhem. Sot Jurgeni vjen në studion ton për të folur më tepër rreth vetes, por dhe për të na treguar sekretet e realizimit të një koktejli. Jurgen, përshëndetje, mirë se vjen në Jetë Shqiptare. Çao Shipe, përshëndetje të gjithë. Përshëndetje dhe ty. Kjo është përshëndetja tipike e Jurgenit. Çao Shipe, përshëndetje Shipe në çdo video të tij që janë shumë virale në rrjetet sociale, veçanërisht në platformën TikTok, duhet ta themi. Jurgen, ne të kemi ftuar sot për të na dhënë një shije të kokteleve të tua, atë punë që ti e bën me kaq shumë pasion, por së pari na trego, për sa vitesh jeton në Itali? Unë jetoj prin në Itali nga. Edhe njerë, Jurgen, se nuk e kuptuam, për sa vite shjeton në Itali? Unë kam marrë në Itali në 2009. Në 2009. Në 2009, pra i thonë gati 15 vite, 14 vite që jeton atje, po si e gjëndur në Itali, si e integruar atje? Për thonë të drejtën, si të gjithë shqiptarë. Dalë nga dalë, për shemë, dhe më gjithë. Dalë nga dalë, ke patur të vështirë, po thua si të gjithë shqiptarët, ka patur dhe tjerë që janë integruar shumë mirë në Itali, dhe me sa shot ty të ka ecur mirë, sepse je bëri famë shumë atje, bën pushime në Maldive, kështu që mos u qaj për mënyrë se si e përshtatur atje. Da, me thonë të drejtën me punë, ja kemi dalë, këndë... Pa tjetër. Po... Ja kemi dalë. Ja ke dalë. Po pare se të bëhesh e një barmen i famshëm, me qëfar e ke nisur? Alo, me thonë drejtën me 2009 nuk u kam marrë në Itali, ëndra ime i kam thonë babi direkt, unë po erdha në Itali do filloj të luaj futbol. Dhe ëndra ime, si që thash për shembull, ka qenë futbolli, edhe gjithë shka ja më zdonë futbolit. Po e pash me disa vite, nuk mund t'ja rritësje futbolit, më dalova vetën time, muj edhe mendova diçka që të bote diçka që njërësit nuk më njëvishin për diçka që e ka bojë Jurgeni për shemot, dhe ja fillova pjesës të barit, pjesës e të kryimve, të koktejlve, pjesës edhe të me shishët, me akrobacie, me të gjitha gjojna. Dhe si nisi aty pas banakut, pra nga futbolit tek puna e si barist, si u gjënde aty pas banakut dhe si nisi? Nisi me ato kafet e shpetat të italianve, apo nisi me njerë me koktejet? Unë kam qenë në shkollën e lartë, në shkollën e lartë mas disa vitesh për shemë të dërgëm këtu një Itali me po eksperiencë punën e për në i biznes, unë mua më zjollë me hikë me një lokal të vogël të qytetit. Unë shkollë, fillova kafe, fillova të bëtë disa gjërnë të vogla edhe se nuk dhije asi gjë. Me vërtem një kam fillu nga të zero kësaj punës, përro me disa studime kemi arritur sot dhe këtona. Përro e mbajmet kur më këm kërkuar një koktejl në këtë lokali, unë nuk dhija me jaboj u theva nga prënari të shuna qa koktejl jo shkyna. Edhe mrapa ja përdi prënari dhe ma shpeguan si jo bo. Po ndërko, se si më dukesh aty pas banakut edhe thjesht duke dhe një intervist, nuk e në habitatin tëndë si ambient po, por duke dhe një intervista, kështu që unë kam përshtypjen ti më mirë flet me kokteje, edhe qëfar mund të na përgatisësh diçka për shikuesit tanë, edhe pse nuk është ora për të konsumuar, po... Ndërkoj që videon edhe na tregon pak për historin tëndë, sepse ka shumë intriguese edhe mënyra dhe rrugtimi që këti këndjekur më pas. Unë sot do të ju përgatis një koktejl shumë të thjeshtë, edhe shumë njerëz për shembull mund ta përgatisin edhe ke shtëpia. Po,
Por për shembull, cocktaili është bërë me baziliko. Çdo person për shembull në Shqipëri e ka një baziliko ke shtëpi. Baziliko. Baziliko. Po. Mhm. Po. Çdo person për shembull ka siç e thamë unë një baziliko ke shtëpi. Ke sheger dhe e pushim plot natën dhe shkojmë shohim ingredientet tona. Ingredientet tona është një shurup shiqiri se do t'i hedhim 20 ml. Mhm. Po. Pra për të shkëm të një dhe një 50 ml me gjinë. Edhe në duhet suku limoni i freskët. Këtë të shkëm të hidhim ja 30 ml. Unë e tham për herë si mund të identifikoni 30-20 ml, shemë, mund të merë një fëlxhan kafje, dhe gjysa fëlxhanit është 30 ml. E plot e fëlxhanit është 60 ml. Trëndën dhe limonin. E di se po më duke, sigur jemi futur në një laborator kimik tani, edhe po bëjmë do një eksperiment, do një formulë magjike. Edhe ka një histori shumë të veçantë të kokteilit që unë po ju përgatitoni, që quhet Gin Basic Mash, është një koktejl që është krijuar nga një bartender, për shembull shumë i talentuar, që ky kishte shumë një lokali baziliko, dhe pronari i thotë, këtë bazilit du ma hiqesh nga lokali sa o shumë. Dhe këj filloja dite të përgatit disa koktela me bazilik, njerëzit i filluan të përqyri dhe këtë koktele u bo një nga koktelet më internacionale se sot njifët në pjesën e verës. Të pish një koktel në verë si kryna o shumë disetan. Unë tani do hikit të shikeroj, pa parë se të shikeroj, do shkëm të mbushim edhe gotën tonë. Këtë ma aku se dersa të përgatit. Koktelin edhe gota është ftohtë. Jurgen, ndërkohë që ti ftoh gotën, unë do doja që të shionim të gjithë me solemnitet atë momentin e përzierjes, sepse është shumë interesante dhe kam përshtypjen është një nga faktorët që të ka bërë shumë të famshëm në TikTok, pra me shakerin që e quani ju në gjuhën e barmenve, baristëve. Ta ndjekim pak atë moment. Për shembull barmen, çdo person që ka një sheker ke dora dita për dore, unë ati i tham bartender. Se një që mund të kitë, po s'di me e për dore, nuk mund t'i thimi bartender. Sa duhet zjas kjo momenti i përzirjes? 5 sekonda e dion? 5 sekonda, okej. Do të shikoni 15 sekonda dhe si do shikoni të shti ngjyrë e koktelit nga ndryshuar se baziliko ka lëquar të ngjyrën e shile. Ke një shpejtësi shumë maranëndës e të duarve, të është dashur shumë kohë të stërvitesh? Jurgeni na e la gotën në banak. Po si mund të humbasim në këtë moment, është momenti final, nuk mundet, shpresojmë që ta rikemi dhe njëherë. Po, shumë shpejt do ta kemi Jurgenin, sepse kam dhe një pyetje tjetër. Po, jem të kërvitur për kohë. Po, Jurgen, po të ndjekim. Dhe si që shikoni mrapa, pojmë dekoracionin e koktejlit, po me një baziliko. Po, zbukurohet gjithmon me një gjethe ose me limon. Në fakt, unë kisha shumë kuriozitetin lidhje me punën e Jurgenit për arsye se aty në banak qëfar nuk ndodh. Shikoni ngjyra dhe përfumit që... Po? Po, Jurgen, na dëgjon se ne të shojmë që është okej tani. Unë nuk të dëgjava pyte, në fakt. Okej, ja, tani ta bëj pyte $1 000 000, e di që në aty në banak qëfar nuk ndodh. Po vinë vajza, sidomos ndalim këtu të vajza dhe di që ti sa po je martuar, se kemi parë dhe ato videot në rrjetet sociale, po, nga tregon dhe unazën. Qëfar thot bashkëshortja, Jurgen, për të gjitha kokteje që përgatit për vajza dhe bukra që vinë aty në banak? Alora, vajzë dhe bukra rinë thjeshtë jashtë banakut, nuk rinë mrapa banakut. Jo, qarë, për balë po themi. Oshë pak gjelozë, edhe nuk oshë pak gjelozë, pëse e bim personin që ka afer ke gravo. Ka besim dhe kjo është kryesoria. Jurgen, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne në këtë komunikim drejt për drejt, edhe që në përgatit edhe këtë koktej, edhe mbi gjitha që u njohëm, u prezentua me një fenomen të TikTokut. Falenderit shumë, Jurgen. Falemderit edhe për këtë shfaqje të ëndën që sollën në Jetë Shqiptare, ndërko Andri unë propozoj të kalojmë në një tjetër shfaqje të Jetës Shqiptare. Po, ja, përshëndetim me Jurgeni, Jurgen, falemderit edhe njerë, dhe turojmë suksese, Shqipe.